Teknologjia sot nuk është thjesht mjet, ajo është hapësira ku të rinjt mësojnë, komunikojnë dhe ndërtojnë identitetin e tyre. Inteligjenca artificiale, rrjetet sociale dhe platforma digjitale janë bërë pjesë e përditshmërisë, shpesh pa një kuptim të plot mbi pasojat që ato sjellin. Në këtë realitet, shkolla fillore Fajkonica ka hapur një diskutim të domosdoshëm mbi inteligjencën artificiale dhe sigurinë kibernetike, një temë që lidhet drejt për drejt me të ardhmen e nxënësve dhe me përgjegjësinë e të rriturve ndaj tyre. Ky panel nuk synon të demonizojë teknologjinë, por ta kuptoj atë. Diskutimi fokusohet në përdorimin e mençur, të sigurt dhe kritik të mjeteve digjitale, duke bashkuar perspektiva nga arsimi, ekspertiza profesionale dhe përvoja e drejt për drejt e nxënësve. Mesazhi është i qartë: edukimi digjital nuk është luks, por nevojë. Përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në panelin tonë. Unë jam Reana Bajrami, nxënëse e klasës së 7 dhe si ideatore e kësaj paneli, së bashku me shoqen time Ilma Muçaj, kemi krijuar një panel rreth temës inteligjenca artificiale, siguria kibernetike dhe kreativiteti digjital. Si fillim, mirë se erdhët panelist, faleminderit për pranimin e ftesës. Sot këtu nuk kemi mbledhur për të folur vetëm për teknologjinë, inteligjencën artificiale dhe sigurinë kibernetike. Jemi mbledhur këtu për të folur për të ardhmen tonë, që kjo e ardhme po ndërtohet nga udhëheqja jonë, kurreshtja jonë dhe guximi që po kemi ne si nxënës. Në një botë që po ndryshon me shpejtësi, njohuritë për teknologjinë nuk janë me luks, janë domosdoshmëri. Sot ne fëmijët dhe të gjitha gjeneratat nuk jemi vetëm përdorues të teknologjisë, por krijues, inovator dhe ideator të saj. Ky panel është shembull i gjallë i kësaj. Ky panel ka për qëllim të frymëzojë dhe të nxjisë pyetje, të hapë horizonte dhe të na tregojë se mosha nuk është pengesë për të mësuar, për të ndërruar dhe për të ndërtuar një rrugë profesionale që në moshë të re. Tani me kënaqësi po hapim panelin me një fjalë rasti të drejtoreshës zonja Jehona Uruçi. Pra, ardha juaj sot këtu neve na ndihmon shumë, na e lehtëson punën për çdo ditë, edhe ju ftoj që edhe në të ardhmen të jeni pjesë e shkollës tonë në çdo aktivitet që bën shkolla. Faleminderit shumë edhe një herë, ju dëshiroj dëgjim të këndshëm. Kur flasim për inteligjencën artificiale dhe sigurinë kibernetike, nuk flasim vetëm për teknologji apo sisteme digjitale. Flasim për mënyrën se si po ndryshon jeta jonë rrjedhimisht, për mënyrën se si mësojmë, komunikojmë dhe krijojmë, e mbrohemi në një botë gjithnjë e me të ndërlidhur. E ky panel është ndërtuar pikërisht mbi këtë ide, të sjellë bashkë përvojën profesionale, vizionin strategjik dhe energjinë e gjithë nxënësve tonë, për të krijuar një diskutim që nuk mbetet vetëm në teori, por një nxit veprim, dije dhe inovacion. Sot kemi nderin të kemi panelistët tonë, të cilët merren me fushën e teknologjisë. Kemi Drilon Balaj, CEO i XY Cyber, pra merret me sigurinë kibernetike dhe i angazhuar në këtë fushë. Kemi Dian Berishën, CEO i Finish Maker, që merret me inteligjencën artificiale dhe i fokusuar në zhvillimin e zgjidhjeve sa më inovative, dhe pashtu Korab Gashi, i cili është krijues filmash dhe kreativ në aspektin e teknologjisë. Në këtë panel do të kemi pyetje për secilin panelist, që janë të krijuara nga ne dy moderatorët, ku mbi të gjithën kanë të bëjë rreth karrierës së tyre dhe me fushën të cilën ata merren. Pyetja parë është për Drilonin. Drilon, në një botë gjithnjë me digjitale, si mund të mbrohemi ne si nxënës nga rreziqet online? Dhe nëse do ta kishit ju kontrollin e sigurisë digjitale të një shkolle ose të shkollës tonë, cilat do ishin 3 ndryshimet kryesore që do t'i bënit për të bërë më sigurt për nxënësit? Edhe na sot e shohim që kjo fushë i përket rinisë, po ashtu rinia, sidomos nxënësat e shkollës ju i kanë korrë një sukses jashtëzakonshëm, edhe në të vazhdu me bëni punë shumë të mirë. Unë po du fillimisht para se me dalë të siguria kibernetike, me fol pak për rolin e edukimit edhe me kallëzu pak historinë tam çysha kom nisur në më morë me siguri kibernetike. Përkatësisht jam konë moshën e juve 12-13 vjet, edhe jam angazhu në trajnime profesionale, pak i ri jam konë për atë kohë, po ja ka vlejë gjithçka. Edhe pastaj kom fillu karrierën në ICK, kom qenë pjesë e shumë aktivitete, punëve vullnetare, edhe në kom bo aktivitete në shkollë, kur jam konë, po çka po du me cek,
të kjo pjesa është që na sot jemi shumë më shumë të ekspozum në internet si fëmijë. Edhe po besoj që çdo njëri për juve të paktën e ka një smartphone ose ekspozohet të shtëpia luajnë ose me kompjuter ose luajnë Roblox. Na çka kemi vrejt është që shumë accounts ose shumë llogaritë të Robloxit janë sulmuar dhe janë hakerata dhe janë vjedhur çata passworda. Jo veç ju si fëmijë, po edhe prind, kujdesor ton e përdorin një password për 2 ose 3 qasje. Çka ndodh kjo? Në rast se na klikojna në linqe për shembull, të cilat nuk i njohim, ose nëse na e japim passwordin që është konfidenciale, duhet me ditë veç na përkatësisht edhe prind e juve, atëherë që ky password mundet mu ekspozu ndaj njerëzve me qëllime të këqija, edhe dhona tona personale mund me u marrë dhe me u përdor. Mundet me na u vjedh identiteti, edhe me përkthy pak ma thjesht, mundet dikush me shkrujt në emër tonin ose me publiku statuse në emër tonin. Në këtë pjesën e cyber security na kena edhe një fenomen jo shumë të mirë, i cili është cyberbullying, ose ku zakonisht ka ndodhur raste që kanë rri me i vjedh ose me i marë pa dashje passwordat e llogarive të shokëve ose të shoqëve, edhe kanë tentu një farë forme me bo hajgare, tu mos e di se çfarë domi mundet me shkaktu ajo. Kështu që nëse dikush rastisht përballet me kësi situata, nuk bën absolut hiç me hezitu për me kontaktu kujdestarin, prindin, edhe pastaj ajo është përgjegjësia e prindve për me shku te procedurave tjera me e rregullu këtë pjesë. Kështu që shumë është me rëndësi linqet që si njohim, mos me i kliku në to, edhe nëse shohim diçka të dyshimt, gjithmonë domethënë me u këshillu me prind ose me dikon më të rritur që me validu dhe me vlerësu se çajo llogari ku jeni tu qosjo a bën apo nuk bën. A pa të pyetja? Është rreziku i madh kur përdor passkey, zakonisht me gisht ose me fytyrë, është çaq rrezik sa kur përdor password. Tash është edhe një metodë tjetër. Çka ndodh nëse dikush për me ta vjedh passwordin, çka me bë? Është një shtresë tjetër e sigurisë që është passkey, ose në botën tonë i thojna multi-factor authentication. Me përkthy në shqip, më shumë se 2 faktorë me vërtetu që ti e prime qaj personi që duhesh me pas qasjen qatë llogari. E kjo multi-factor authentication funksionon në këtë mënyrë. Ti e ki një email adres, e ki një password, po duhesh me pas edhe një kod, ose një fingerprint, ose një face ID, e cila rezonon me identitetin tënë personal edhe në gjonat të cilat nuk ndryshojnë. Kështu që për krejt juve, çka do që keni accounts si emaila, si accountat gaming, e keni një detyrë se të kur shkoni te shtëpia me bo setup 2-factor authentication. Edhe në çët mënyrë mrrini me ngrit sigurinë e juve personale, kështu që edhe nëse dikush me ose pa dashje ka akses në passwordin e juve, atëherë ati kam ju dosh një kod i ri, ose kam ju dosh fytyra e juve, ose një fingerprint i juve për me pas akses në qatë llogari. Duke i ditë rreziqet në internet, a unë me na kallëzu si të mbrohemi për këtyre sulmeve kibernetike? Për më mbrojë për sulmeve kibernetike, është diçka tjetër shumë interesant që duhet me pas parasysh. Unë pra po lidh atë lojat, se lojat në kompjuter janë ndoshta njëri prej faktorëve kryesor që edhe në kryim kohën i ri, kom hi në kompjuter për çat arsye. Çdo sen që në internet është pa pare, realisht ka me qenë një pagesë për to. Ose që ata krijues të lojës kanë me përdor ato dhona tona për analizat tyre, ose në disa raste shohim se instalohen backdoorat ose virusat që i njohim në për kompjuterat tonë. Edhe çaj kompjuteri jonë përdoret masanena për me bo mining. Kështu që po llogaritëm një lojë ndoshta me 1 milion usera ose me 1 milion kompjutera mundet me bo mining edhe ato çto pore i shndrojnë në Bitcoin ose kriptovaluta, edhe çto është përfitimi i tyre. Ka shumë persona që nuk e din që është konkretisht me qenë i sigurt në internet edhe në rrjetet sociale, kështu e kisha dash një përgjigje prej teje konkrete, se çfarë do me thonë me të vërtet me qenë i sigurt në internet. Me qenë i sigurt në internet, i bjen
që na me ekspozu dhona tona private sa ma pak në internet. Se siguria në internet mënet më përkufizu shumë në aspekt gjonë. Po përderi sa na i rrim gati, i ndrojmë pasvorda tonë. Përderi sa na nuk ekspozojna dhona në kohë reale. Për shembull, nëse shkojna me familjar, me një darkë, me një drekë, në dete, pa morë parasysh, mos me qitë çekina me njëherë. Si t'jemi në sigurt në rrjetet sociale, për shembull mos me shpërndon ndonjë gjë që mundet me na efektu për shembull edhe për pasvorda të ndryshëm ose emra të një pjese të tjerë. Është shumë e rëndësi me kuptu për e me që shtlehet një pasvord, edhe në momentin që kuptojna që shtlehet, e dina çka mos me bo. Zakonisht është një sulm i cili quhet brute force, ose provon kombinatorik gjanave tona. Tash, një sulmus, kur e përcakton një target, një haker, kur do me hakerat dikën, hen e këshyr çush ka emrin, ku jeton, çka i pëlqen, edhe në bazë që asaj tenton me bo një logjik të pasvordave. Për shembull, unë jam drilun edhe mëna shumë letë me pas njëni për pasvordave, drilën 1, 2, 3. Mu pëlqen kerrët, për shembull, mu pëlqen BMW-ja, edhe me pas një pasvord BMW 540 edhe emrin tem. Me thonë, që kjo është nëse dikush më rrimë na i kuptu neve logjikën se qysh menojmë, ose qysh vendosën pasvorda, atëherë kjo arrit shansën për me që një pasvord me u thy. Shumica prej neve e kemi ndëgju si bised gjatë punëve të tjera, ku kanë thonë që inteligjenca artificiale ka me zavendësu shumicën e punëve që jemi të i po deri tash. Nuk është përgjigje e mirë se kush do që ja u jep, shkoku që nëse dikush e ka ëndër me u bu avokat, e ka ëndër me u bu programer, e ka ëndër me u bu diçka, nëse unë ja u dho qatë bised ose pja u dho qatë interpretim të inteligjencës artificiale, atëherë jem të e bu ka një gabim të madh, se nuk është ashtu. Realiteti kësaj është që në secilin profesion për momentin inteligjenca artificiale është duke ndihmu personin që po e përdor. Do me thonë, seni kryesor i inteligjencës artificiale, ose ChatGPT-s, ose ku juve ju vjen mas leti me uqos në inteligjencën artificiale, duhet me konë për ndimin e profesionit tuaj. Do me thonë, edhe si nxënës, po edhe si mësues, ose si arsimtore, ose si drejtoresh, kena akses shumë mas shpejt për problemin që e kemi, për një përgjigje me shumë ide të reja. Do me thonë, nëse problemet e juja, ose po doni me pas një uri ma shumë për një detyrë që ju ka shfos si problem, atëherë ChatGPT nuk duhet me e përdor, mendimi jam është, mos me e përdor në mënyrën që ai vetëm ja o zgjidh sa atë problem. ChatGPT ose se cilën pjesë të inteligjencës artificiale me e përdor si mësim ose si akses i njohurive që mundi me i shpërndo me se cilën prej neve. Unë e menoj që ChatGPT, unë e kom vetë pej, adin ChatGPT-n kush ka kriju ty. Ai ka thonë që pres mjarzës që në kanë kriju është Elon Musk, edhe unë qëto e kuptoj, po, që ka kriju. Inteligjenca artificiale funksionon me matematik, probabilitet. Do të thonë, cili probabilitet është më i ofert, çat rezultat ta jap. Përndryshe, inteligjenca artificiale nuk ka logjik ose arsye njerëzore. Po du me përmbyll çto se ndërhyva Dionit, faleminderit shumë. Mësoni matematik, mësoni fizik, se janë dy prej sanave kryesore që kanë me ju dashur. Edhe profesionet e tarmës që shë përmeni edhe Dioni kanë me qenë të ndërlidhura me inteligjencën artificiale. Inteligjenca artificiale kam i zavendësu disa prej punëve që na sot i bojmë. Unë e kom pas fatin me provu edhe një taksi i cili më ka çu prej një lokacionit caktuar me një lokacion caktuar
pa shofer. Unë jam kon ullë mbrapa edhe taksi ka vëzit vetë. Kjo ka ndodhur me computer vision, kjo ka ndodhur me inteligencë artificiale, me qëse pattern recognition, kështu që krijohet hapësira nështë për me bo diçka në inteligencë artificiale. Nëse s'kena nevojë mu bo vozicat automjetit, atëherë na kena mundësin që qatë automjet me mësu qatë automjet. Kështu që fizik, matematika dhe lon tjera, po çdo dyat kushdo që orientohet në drejtim shkencave kompjuterike të inteligencës artificiale, për mos me pas konkurrencë, duhet me mësu logjikisht edhe arsyeshëm i ditë. ChatGPT-ja nuk mundet me e ditë saktësisht se çka po mendon jo edhe pyetjen se cilën po doni me pas përgjigje për ta. Domethënë me kon sa më sakt rreth saj. Kur janë punat e testet edhe përgjigjet për me i marr, në mënyra jam i shkon që çanja ke detyrat cilat mujnë mi uron test. Edhe thuj krema ose mësëm për testin që ka me marrë. Është 85% i sakt me detyrat që mujnë mi uro juve. Me do numra ma ndryshe, me do thysa pak ma ndryshe. Kështu që bënu kreativ se qysh me e përdur ChatGPT-n, po edhe mja tregu saksisht se çka po dëni prej saj. A mendon se AI e kish marrë punën e programerëve? Unë e kom fillu para 5 vite si programer, edhe nuk e kom pas ndimin e inteligencës artificiale kur ja kom fillu me shënu kod. Tash, kur e kam ndimin e inteligencës artificiale, po më bën ma të fuqishëm se po më lën kohë me mendu ma shumë. Do me thonë, pjesën teknike të programerit mundet me e bo shumë ma të fuqishme, jo me zavendësu komplet, të ardhmen besoj që edhe zavendësën. Ideja e një personi kreativ është dikush që thot pse është që kjo qështu qësh është, pse që kjo problem u pëmpengon edhe kërkush të e zgjidh, edhe është një person që vendos me marrë një aksion për me ndrejsh një problem të caktuar. Unë po kthejna, unë jam kanë nxënës 2010-2019 në shkollë fillore, ku e kom pas njëjtën drejtoresh si jo, edhe mëni me pyet drejtoreshën, nashta sa herë në ditë më ka thonë hin klasë. Do me thonë, unë jam kanë njëri për nxënësave që kur s'm ka pëlqyer as biologjia, as historia, qatë do që ka pas shumë tekst, veç s'm ka interesu. Qa kom bo? E kena pa me shoqni që pëlqena muzikë në pushim gjatë. Okej, pëthojna drejtoresh, hajde me bujna një radio të shkollës. Drejtoresha tha, po mëre tha veç gjeni fundet. E gjetëm fundet, e bënëm radio në shkollës, janesu me lëshu muzikë në pushim gjatë. Kej që ato i këmbu në orë të mësimit, dhe me thonë se s'murë e kem biologi. Tjetra, muret e shkollës janë konë si spital, këtë bardha. Edhe pisho në shëshni tem, i thasha keni mësu për biologi, thanë jo, tha se kena me dalë me ngjyros morale. Thash, që? Thash, a pranë një artista të ri? Tha, a dhe me pikturu të ja? Thash, jo. Edhe, qa kena bo, jëm bo pjesë e grupit të moralit të artistave të shkollës, edhe kena ngjyros këtë shkollën. Këtë të kanë ardhë për shkak që ne kena po ka një problem në shkollë, edhe kena thonë, okej, dikush të e zidhë, pe zidhën vetë, qysh do që mujna. Në këtë rast që e propozoj juve, kër e keni një ide, kër e keni një problem që përdeni me zidhë, po s'po dini qysh, jo mi thonë që ChatGPT-s, hej, vala, po du me lëshu muzikë në pushim gjatë, po qysh mi abo. Ideja kryesore që ty ta zhvillon trunin kreativ mrena te është me shti ChatGPT më të bo pyetje ty. Dhe më thonë të kondërtën se qka shumica e menojnë. Qka bëjënë kur blokohen është, i thëmë, hej, po du me bo një video për një dranë. Po di qysh, bo me 50 pyetje. 50 pyetje në këgja shumë i përgjigj një ka një, veç të merë ko. Kur të përgjigja që du një 50 pyetje, vëne already e ku mësu se qka jam të dash me bu për qatë video, edhe ti kanë zirë fjallët me dana që thojnë. Dhe me thonë, ChatGPT nuk do me thonë gjithçysh me përdorë si zgjidhje, po ma shumë si qaj personi që për të kallëzën ko problemi. Nga diskutimet del në pah roli qëndror i shkollës në përgatitjen e nxënësve për sfidat digjitale.
Teknologjia hyn gjithnjë më herët në jetën e fëmijëve dhe pa udhëzim të duhur ajo mund të kthehet në rrezik. Kjo është një çështje e cila është çështje globale, duke u trajtuar dhe ne kemi pas si prioritet për të parandaluar çdo keqpërdorim të fëmijëve në rrjetet sociale apo qoftë edhe në platforma të ndryshme, do të thotë ne në vazhdimsi jemi duke mundu me mbajt ligjërata, debate të tilla, kemi filluar që nga viti i kaluar dhe do të vazhdojmë edhe në të ardhmen që t'i vëdisojmë nxënësit se cila është siguria në internet dhe si duhet përdorur më mirë në interesin e nxënësve dhe të shkollës, inteligjencën artificiale për të pasur në të ardhmen njohuri sa më të zgjeruara. Pikërisht këto fushata të cilat edhe këto debate, këto lab talks, tash kemi filluar me i quajt, jemi duke i kriju në mënyrë që fëmijët të parandalohet sulmi kibernetik, të parandalohet bullizmi, të mësohet mënyra e përdorimit të platformave të ndryshme, mandej të ketë edhe kujdes. Ne politika konkrete nuk kemi, jemi duke punuar në to. Kjo pra nga viti i kaluar ka filluar si nismë që fillimisht të bëjmë debate të gjëra, pastaj të mbledhemi edhe me prindërit të bëjmë një politikë të shkruar konkrete ku do të mundohemi edhe përmes prindërve me komunikim të ndërsjellët, marr parasysh që shkolla jonë ka një bashkëpunim shumë të mirë me prindërit, që të bëhet një vëzhgim i fëmijët shpe, shkollë shpe, se çka përdoret, cilat rrjete, si përdoren ato, ku kemi nevojë të intervenojmë dhe në këtë mënyrë nga dy palët, nga dy anët që të intervenojmë. Qasja institucionale thekson bashkëpunimin me prindërit dhe ndërtimin e një kulture të sigurisë online që nis që në bankat e shkollës. Ky inovacion i ri nuk i ka përfshi vetëm fëmijët, por na përfshin edhe neve. Ndaj ne si prind duhet të kemi kujdes, por të njëjtën kohë edhe ti motivojmë edhe t'ju japim përkrahje fëmijëve, të cilët dojnë të mirën ose janë të implikuar me këtë. Na peshojmë që inteligjenca artificiale nuk është vetëm pjesë e përditshmërisë tonë, ajo është duke u bërë përditshmëri, domethënë edhe në shkolla, në punë, në çdo gjë. Është mirë që fëmijët të kenë një huri, si sot që po mbahet ky panel, të jenë të informuar më detajisht për këtë inovacion që po ndodh. A është e rrezikshme? Tash kjo është sikur ajo punë thik me dy teha. Mirë po është mirë që të janë të informuar dhe ta përdorin në formë të duhur. Domethënë jo të përdorin në atë pjesën që është e rrezikshme, por ta përdorin në mënyrën më të duhur të mundshme. Unë mendoj që duhet kemi secili duhet kemi kujdes. Kujdesi primar fillon në familje. Do me thonë, jo ti ndryvim, jo ti stopojmë çdo gjë, por ti mbajmë në kontroll varësisht prej moshave. Duhet ti kontrollojmë, do me thonë duke i ditur se çdo gjë sot ndodh përmes rrjeteve sociale, duhet kemi kujdes në bazë të moshës, do me thonë që mos t'ju japim qasje, të mundohemi të paktën, mos t'ju japim qasje në këto rrjete derisa se arrin një moshë të caktuar dhe pastaj ta kemi një kontroll ndaj tyne si kujdestar dhe si prind për ta që jemi. Përdorimi i teknologjisë është një medalje me dy anë, siç e ka të mirën e ka dhe të keqen e saj. Do të thosha që në ndikimin e prindërve, në kontrollin patjetër të tyre, teknologjia ka me tregu anën e saj më të mirë. Për sa i përket mësimdhënies, është e nevojshme, kur është e kontrolluar. Për shembull unë u kam propozuar nxënësve që ata të bëjnë një detyrë apo të marrin një informacion për një çështje të caktuar, sigurisht edhe në kontrollin tim në klasë, dhe ora mësimore në atë orë ka dalë shumë efektive. Ora mësimore ka qenë shumë efektive, sigurisht sepse ka qenë në kontrollin tim. Menoj që është komunikimi, është çelësi kryesor që derisa komunikojmë në formë të shnosht, hapun, me nxënësa dhe i ndigjojmë deri në maksimum idetë dhe iniciativat e tyre, atëherë nuk është kurfar problemi për me organizu një ngjarje si kjo që ke sot. Që kam muj me thonë tjetër, unë jam arsimtare historisë, që shë thash ma herët, do me thonë nuk më takon shumë me folë për teknologjie, programime tjera,
po shumë kom qef me mësu edhe unë për nxënësave të mi, kështu që qëto iniciativa që janë interesi nxënësve, pa tjetër se unë i mirë pres edhe i përkrahi maksimum edhe shme thonë e bojmë atë pa mundurën për me u realizu me qëto kushte që i kemi. Unë vetë personalisht merrna me teknologji, kryesisht me programim që nga mosha 8 vjeçare. Këtë gjë e kom si një rrugtim temin, do me thonë e kom hapë me një lloj forme edhe një derë tjetër të rrugtimit tem duke mbajtur edhe këtë panel. Përveç se kena pas panelist mrekullueshëm, ky panel na ka mësuar edhe neve si nxënës se çka është siguria kibernetike, çish duhet me përdorë inteligjencën artificiale dhe sa duhet më bëu na kreativ. Do me thonë çish me shpreh një ide, çish e tha dhe Korabi me një lloj forme çish me ndreq hapësinën ku ti je edhe me kën ki shoqëri. Sot parimisht kemi prek disa tema se si me umbrojt, çka me trajtu dhe si duhet me pas kujdes shtunë gjatë përdorimit të internetit, edhe ka qenë një super organizim prej shkollës Fajkonica, që uroj që shkolla tjera do të marrin këto si model me organizu panele edhe tema edukative jashtë plan programit mësimor. Duke qenë edhe organizatore pra këtij paneli diskutimi me temën inteligjenca artificiale dhe siguria kibernetike, një ditë plot emocione mund të them, për shkollën tonë, për edhe për njohuri të cilat nxënësit kanë marrë. Kemi diskutuar shumë gjëra, panelistët tonë pra kanë shprehur përvoja të ndryshme të tyre, mendimet që kanë ndeshur mja u shpreh nxënësve, e po ashtu edhe nxënësit kanë shprehur pyetje në bazë të atyre që ata kanë informatave që nuk i kanë ditur më parë. Mendoj që ky panel na ka informuar mjaft shumë edhe për sistemin arsimor, mënyrën se si e përdorim teknologjinë, për shkas jo vetëm për ta përdorur sa për të kryer një punë, por edhe mënyrën se si të shprehemi edhe të revoltohemi pra me situata të ndryshme. Mund me thonë se ndihem mjaft e kënaqur në mënyrën se si është realizu. Shumë nxënës kanë marrë informacione që nuk i kanë ditur më parë. Sistemi arsimor është i vetmi sistem që nuk ka ndryshime se shumë kohë gjatë. Edhe të e pos parasysh se inteligjenca artificiale shërben për informacione të shpejta dhe informacione që neve na ndihmojnë për një problem të caktuar, atëherë këto duhet me pos parasysh të ja fillu prej drejtoreshës, prindërve e tani nxënësit me i tregu se si me përdor inteligjencën artificiale. Unë për marrë ChatGPT-n si njënën prej që po e përdorim secili për nevojat tona ditore, muj me thonë, se një problem të caktuar po na ndihmon me zgjedhje sa më shpejt. Një përgjigje që neve na nevojitet, kena qasje shumë shpejt në të. Edhe të e pas parasysh tash që sistemi arsimor të na mundet me pas qasj me ChatGPT-n për secilin nxënës, mundet me pas për secilin prind, atëherë problemet që na i kemi rreth mësimit apo diçka, prindrit duhet me pas si një aset që mujnë me ndihmu fëmijës vetë me përgjigje të caktuara. Unë jam shumë i thari aktiviteteve jashtë mësimore. Personalisht mendoj që ato janë sene që të zhvillojnë si fëmijë mas shumëti, për shkak që, kejt e kanë një kurikull, kejt kanë mësuar të njëjtat sene, po tani që ata nxënësa që merren me çto aktivitete kanë mu dallu pi tjerëve. Mu personalisht, pe që kam fillu me bu moralin në për shkolla fillore, e deri tek krijimi i kutive, që shmi bu fëmijët heroj kundër COVID-19, janë kanë eksperiencat më të mira që mu kanë formësuar ashta si artist dhe si kreativ në fushën që unë punoj. Paneli mbi inteligjencën artificiale dhe sigurinë kibernetike tregon se edukimi digital është përgjegjësi e përbashkët, një botë që po ndryshon me shpejtësi, mbrojtja më e fortë mbetet dija, vetëdija dhe bashkëpunimi. Ky emision nuk mbyll diskutimin, por e hap atë, sepse vetëm duke folur hapur për teknologjinë, mund të përgatisim të rinj për botën që po ndërtojmë sot.